Në komunën e Ulqinit në Maltëzi, një shoqat njofton se dhuna ndaj grave është problematike. Shoqata SOS, telefoni për gra dhe fëmijë viktima të dhunës, thot se incidentet të tilla kanë shënuar rritje. Njofton nga Ulqini korrespondenti i Zërit Amerikës Ali Salaj. Dukuria dhunës dhe grave në komunën e Ulqinit është mjaft e pranishme. Sipas të dhënave të shoqatës SOS telefoni për gra dhe fëmijë viktima të dhunës në Ulqin, kjo dukuri kove të fundit po shënon rritje. Dhuna ndaj grave sipas shumë treguesve është pasojë e gjendjes ekonomike, sociale dhe papunësia. Në këtë kuadër drejtoresha SOS telefonit zonja Hati Xhanela i thekson punën e shoqatës në sensibilizimin e kësaj dukurie. Shoqata jon, pra SOS telefoni për femra dhe fëmijë viktima të dhunës në Ulqin, funksionon që nga viti 2001. Nga ajo datë dhe në ditën e sotme ne kemi pasur shumë aktivitete të ndryshme, nga më të ndryshme. Por puna jon primare është puna në SOS telefon dhe mund të themi nga ai vit e deri në ditën e sotme kemi arritur që të bëhet një sensibilizim që ne në atë kohë as nuk e kemi menduar fare. Si pas statistikave të shoqatës SOS telefoni, numri viktimave të dhunës është mjaft i madh për një qytet të vogël si që është Ulqini. Këte vit kemi diku rreth 66 viktima të dhunës, të cilat i kemi të evidentuar, të cilat në përgjithësi edhe kanë thirrur në telefon, kanë lypur informata, kanë lypur ndihmë si të dalin nga dhuna, por çdo viktimë dhunës, diku rreth 90% të tyre, na kanë vizituar edhe në zyren tonë. Meqense ne këtu ofrojmë edhe ndihmë juridike, meqense ne këtu jo ofrojmë edhe ndihmë psikologjike, ku shumica atyre grave kanë pas nevojë që të forcohen që të marrin informata se kuj duhet t'i drejtohen. Shumica nga to nuk kanë pasë dhe pare, të themim, njete për të filluar procesin e divorcit, i cili për fat të keq, prej vitit në fit, është shumë i madh. Në dhunën ndaj grave tërthoraz janë të përfshirë dhe fëmijët, ku dhuna prindve reflektohet tek ata me trauma dhe pasoja tjera psikike. Dhuna në familje është e fokusuar çdo herë tek gratë, por përmes grave, ato të cilat më tepër pesojnë janë vetë fëmijët, se fëmijët kalojnë në për ato momente të cilat nuk janë të pëlqyeshme. Shpesh një çift bashkëshortor nuk i kursen fëmijët prej atyre çfarë ato duhet të kursehen. E ajo reflektohet shumë keq në shoqëri. Ato fëmijë shkojnë shkollë, shkojnë pa përgatitur, shkojnë me trauma, do thotë për mua ato janë viktimat kryesore, të cilat reflektohen nga grindjet të cilat kanë bashkëshortet. Shoqata SOS telefoni për gra dhe fëmijë viktima të dhunës është duke punuar në planin lokal të veprimit që policia, gjyqësori, prokuroria dhe organet e kujdestarisë të jenë të shpejtë dhe efikase në zgjidhjen e problematikës së dhunës familjare. Në këtë kuadër, shoqata po përpiqet të ndikojë në ndryshimin e qëndrimit patriarkal të shoqërisë sa i përket dhunës dhe pozitës së gruas e viktimës dhunës. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.